Liderët politikë jo vetëm kanë dominuar politikën shqiptare në këto 32 vite, por jeta e tyre ka qenë e rrezikuar seriozisht nga sulmet dhe dhuna fizike, por edhe me armë në disa raste. Rastet e njohura shënohen duke nisur nga 28 maj 1996. Vetëm 2 ditë pas mbajtjes së zgjedhjeve parlamentare, rrihen barbarisht në sheshin Skënderbej në Tiranë nga policë me dhe pa uniformë, politikanët e Partisë Socialiste, Serbet Pullumbi, Arben Imami, Blendi Gonxhe, Erjon Braçe, Neritan Ceka, Ndre Legisi dhe të tjerë përfaqësues të opozitës që kishin dalë për të protestuar ndaj vjedhjes së zgjedhjeve. Në 22 janar 1997, rrihet barbarisht me shufra hekuri pranë shtëpisë së tij në afërsi të kryqëzimit të 21 dhjetorit Edi Rama. Edi Rama në atë kohë ishte pedagog në Akademinë e Arteve të Bukura dhe njëkohësisht analist në gazetën Koha Jon. Në 25 janar 1997, merret peng dhe rrihet në lushnjë, zëvendës kryeministri dhe kryetari i Partisë Demokratike Tritan Shehu. Më 18 shtator 1997, deputeti i Partisë Socialiste Gafur Mazreku qëllon me 5 plumba në ambientet e kuvendit deputetin e Partisë Demokratike Azem Hajdari, pasi ai e kishte qëlluar më parë me grusht. Në janar të vitit 2002, qëllohet me grusht në hollin e një hoteli në Bruxelles, ministri jashtëm Pascal Milo, duke i shkaktuar plagë në fytyrë. Raste i fundit, më 6 dhjetor 2022, ish kryeministri dhe ish presidenti Sali Berisha, qëllohet me grusht në fytyrë nga 31-vjeçari Gert Shehu, teksa ishte duke ecur nga selia e Partisë Demokratike drejt një foltoreje në bulevardin Dëshmorët e Kombit për të zhvilluar një protest, ditën që mbaj samiti i BE-s në Tiranë. Goditja i shkaktoi Berishës plagë në fytyrë dhe rrjedhje gjaku, ndërkohë Shehu në rahën barbarisht disa protestues. A ju arrestua më pas si autori kësaj ngjarje, ndërkohë që familjarët e ti pretendojnë se është disëmur mendor.